Ça karin keni që më shifni? Edhe s'më doni dhe më shifni. Po i gërë të shifsha rëpt, as më do. Po, po i gërë pjell motra, ça do këtu? Të ka kap depresioni, thot njani. Gjo të shifsha motrën. Unë jam psikolog të shifsha rëpt edhe unë kam aq aftësi sa mund të kuroj dhe njerëz që janë në depresion. Njoh shumë njerëz që janë në depresion. Unë nuk jam në depresion të shifsha motrën pjell, sepse unë kam tru sa me të qi rëpt ty edhe depresionit. Kar që kam unë depresion, qifsha rëp. Po me ta shaj ty fëmijën nga rëp tu publikisht gjithë të vitet ti qifsha motrën pjell dhe ishe në pjell të rëpve, jo në depresion. Unë nuk jam në depresion ta qifsha rëp. Po edhe po t'isha, di si me dal. Po s'jam tip që kaloj në depresion. Nuk ma kari. Edhe me ndodhi fatkeqësia më e madhe në jetë, prap nuk kaloj në depresion. Sepse nuk jam tip që kaloj në depresion. Për asnjë gjë lloj për asnjë lloj gjëje në jetë. Se Zoti më ka dhënë shumë sprova, e kam kalu shumë sprova, edhe që nuk kaloj. Kush më njeh e di. Kurse në i motërqim si ty që nuk më njeh, kari, ja se ta shiva motrën ty se isha tu net për qef live. Ça ke ta qifsha motrën? Do të shaj, ta qi motrën ty dhe ke ke më të fortin fis ja qi grun. Kush është më i forti i fisit? Ti them ta qi grun. Hajde. Are, po s'ta shajta më të fortin e fisit, ta ta shaj atë më karderrin që keni që t'ju qi mot t'i bi atij të parit, që ju motër qimat e tjerë që rrini të bën emër të atij, ju juve ju qi motrën, ju fus pas krevatit. Kur i them atij ta qi grun, juve si llogaris fare. Ju qifsha motrën. Hajde me adresë origjinale, po s'ta qiva më karderrin që ken fis. T'ja qi grun. T'ja qi dhe fëmin. Pidhrëpsh. Hare, hajde dhe të vit maj karin. Të vit mbrasi. Maj karin. Mbrasi mut. Maj kokën e karit. Pidhrëpsh. Mbrasi mu. Unë ja shi motrën edhe i vdekëm, i shkoj atje në mund. Në gjumë, ja shi motrën. Me, edhe ai që do më vrasi në i pidh motre, që menon se ka me më vra, ka me ta shi motrën. Do të vinë gjumë të qifsha motrën, do të mys. Pidh rëpsh. S'më del shpirti. Edhe në i pidh motre që menon se do më vrasi, ja shi motrën, do të vinë gjumë të qifsha motrën, për natë. Pa ta shi motrën. Do të vinë gjumë për natë me të shi rëp. Pidh rëpsh. Ma kari mu, do të vra. Kush do ku ka pidh motra, ai su i shiva rëp, kush më vrar, qifsha motrën. Po po e po e pati kush shansin me më vra hallall. Ku ka pidh motra me më kap mu. Un kam sy edhe mbyth o kara. Sy mbyth. Shof nga bytha. Ju qifsha rëp. Kara muti. Do më vrasi mu në një. Kush do më vrasi ju qifsha rëp. Kujt ja kam qi rëp që do më vrasi. A i kam vra në njonit vllajin, a nënën, a babën. E ja pjella motra se për ju TikTokut e bëj mjekrën deri këtu ju qifsha rëp. Mani karin, ju shi familjen. Ja fus dhe dy birra edhe ju shi motrat me kallash nëpër rrugë. Ju qifsha motrat. Si ta lej familjen rrugëve do t'ju shi rëp gjithëve. E din hasmit e mi. E din hasmit e mi ça kam për t'ju bo, kam për t'ja u shi motrat. Mi ishni sa, o moderatora, mi ishni sa mbeturina nga live, shok. Fut ju një blok fare. A kupton, blok. Kanë me të zonë, o kozak. Po i ka kar ku ka pjell motra me më zonë mu, unë ja shi rëp, ja, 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 ja shi familjen live, ja shi rëp. Të vit më kapi në njoni peng, me mundësit që kam, të vit më rrafi në njoni, pa i basi që. Hajde marr në njoni, kush është në njoni që rref rëp? Ja shifsha motrën pjell. Të vi në njoni të më rrafi, po s'ja shiva fam, plakun edhe plakën live, t'ja shi live, qofsha më rëpshimi. O, let më qin mbyth e ngoj. O, të më qin mbyth e ngoj, vetëm të më lejnë gjallë. O, të më bëjnë ça dun. O, të më qin mbyth ngoj, në vesh, vetëm të jem gjallë. Po s'ta shiva plakun e plakën live, qofsha më pidhi motrës. Ju shi motrat o kara, do me hy me kap kallashat. Ja u shi rëp në pjell. Me hy me një rësë gjashtë, ju shiva motrat. Ju vi mrena në shtëpi, pidh ropsha. Për kë e ka thot njoni, do t'ju shi motrën gjithë hasmve të mi. Me hasmit e mi e kam. Ça kam hasëm do t'ju shi motrat, krejtve. Do t'ju shi rëpt juve dhe krejt shoqnive të juve. Ça keni shok ju shifsha gratë gjithëve. Allin pilla motre. Allin. Ju qifsha rëpt juve dhe krejt shoqnisë juve. Ça keni shok ju qifsha motrat, gratë edhe fisin. Gjithëve. Kesh ja u thash se kam pi nja ca birra dhe më kujtojnë i pidha motra. Kam pi nja dy viza, edhe nja ca birra dhe më kujtohen hasmit. Sa herë që pi, më dalin ata pilla motre para. Para herë kur pi, më dalin, më kujtohen hasmit. Ja qifsha robt në pillë. Edhe prandaj s'kam qef me pirë. Sa herë pi, më kujtohen ata pidropshat. Du t'ju qera. Po s'kam ça ju bëj. Ça është ajo foto profili? Ajo foto profili është është i robi im që më ka suportu pa fund ky djali këtu dhe e kam vënë foto profili, ta kem këtu, më karderrin e karderrave, e kam shok, byrazer, më ka suportu, më ka dhënë, më ka dhënë mbi 60.000 euro. 60.000 euro. Me i thënë Behies, mi jep 60.000 euro, se janë tu më vra, thot aty vdeksh, s'mi jep. Qaj mi ka dhënë? Edhe mos ta vej foto profili? Ha? A e ke bezditi se kam vënë foto profili? Me i thënë Behies, mi jep 60.000 euro, se janë tu më vra, thot aty vdeksh. S'mi jep. Kurse ky mi ka dhënë? Edhe para e kam bërë. Masona je o kozake. Unë, kur, kur e kam, kur i kam përmenun masonat, e kur i kam përmenun këto, nuk ka ekzistu. Kush ai Meti Seni, o Met Varikarsi, hajde herë këtu live se kam një dy muhabete me ty. Hajde herë o, o Met Laskari, hajde herë live këtu, mos të filloj, hajde live. Hajde se du me të thënë një dy fjalë kështu përballë. Hajde herë këtu herë, se kam një dy muhabete me ty o shoku. Se më ke ça karin. Hajde herë këtu. Be, e di unë që je këtu me adresë falso. Hajde këtu se do filloj, më vdek familja, më shaj, jo më shaj. Ma kari, mu se të më shash ti. Mu më ka sha gjysma Shqipërisë, po më sha dhe ti, po më rruhet kari. Hajde, se kam një dy llafe me t'i thënë. Mos dal t'i them këtu. Hajde se du të kem kështu prezent, du të shof në sy, kokra bythqirit. Se shumë njerëz më thojnë, jo Meti, isha tu nejt sot me një ca shokë të mi, era muhabeti Metit, Met Karit. E më thanë, a është se Metit ka dhënë miliona, ça më ke dhënë ti mu mu mër kokra bythqimit. Unë gjithë lekët që t'i kam marrë ty, t'i kam pi mall, as i lek s'kam majt. Ti mu më ke dhënë lek, po unë s'kam majt lek, më ke dhënë mall, jo lek. Tan lekët që t'i kam marrë ty të tëna, kisha lashit, kisha lashit, nuk dihet se sa madh është shtëpi. Gjithë lekët e tuja, unë nuk i kam gëzu shok, me t'i marrë lekët e me shku e me hare me pi. Unë lekët e tuja, krejta mall, ja kam shi motrën pill mallit. Na kupton, e kam bë atë dilerin bilionerë. Kështu që më mha karin. Sa lek të ka dhënë o kos? Po ça lekësh ka dhënë, më burr ka dhënë një 3-4 mijë euro i qifsha robt në pidhe, burr. 3-4 mijë euro, na i bët dhe gjithë, sikur që na ka dhënë, i qifsha robt. Po pasha kokën e kalamajve në qoftë se ka marrë më shumë lekun se sa ai si cani, te meti seni. Tan lekët ja ka marrë ai si cani, ka marrë 8000 euro nga Whatsappi. Ja ka fut karin. Ai si cani ka marrë 8000 euro Meti Senit, as nuk e ka taku ndonjëherë. A kupton ça pall kari mashkull? Mashkull varri kars. Meti Seni, copa bythqirit. Bëlle si boss. Ti ere bythqi, mos të kesh babin, ti e legen, o kurv. Ti rrim bolet babit. Ke tre kalamaj o kare ti rrit baba ala. Je bythqir, o babi, tong shakarin, o babi. E bythqir mudi. Ma karin. Dil fort dhe herë për mu se di, a di, a di, di, di kur pi unë, ja shi motrën e muhabetit. Vazhdo, vazhdo, vazhdo se gati jam. Ta mbyll derën me ganxha dhe se po menoj sikur do hynë mrena. Menoj sa herë që pi, menoj sikur do ndodhi diçka e keqe, ja qifsha motër. Si ka mundësi o çuna sa herë që pi, të ka sha meti. A shifni këtë dhuratën që ja kanë bo çunit tim. Ma kanë sjell dhuratë sot. A shifni. Ja kanë sjell çunit tim dhuratë këtë sot. Me emrin mason. Kari. Kosaku, pra, kur e kam përmendur në Illuminatët, njerëzit s'e kanë ditë që është Illuminat. A kupton? O, ti bisha, ngjoj është urë, se jam tap. Ngjoj është se kam pirë. Edhe kur pi, jam pal kari, a kupton jam gangster. O, Fabio! O, nja qeta! Fabio Dushko, robt e motra. Fabio në kam byrazer. O Fabio, do të me mboj intriga i guqe me ty dije, po unë të kam vlla, ti e di shumë mirë. Kjo ka rëndësi që. Unë kur i them dikujt vlla, nuk jam çun pidh ropsh edhe me mrapa krave me bo. Vetëm motër qimat dhe çunat më pidh ropsha i bëjnë ato punë. Unë kur i them dikujt vlla, për mua vlla, kur a kupton. Po Je bërë mason o kosak. Kur kam qenë unë mason o budallenj s'e keni ditë. O nja qeta, robt e motra ta pi birë për nja qetën, robt e du shumë nja qetën, për kokë familjes. E unë un për herë kur bie muhabeti Fabios, për herë i them më fal. E kupton, sa herë që bie muhabeti, i për herë i them më fal se kam gabu pa ditur. Për kokë Denaros, për kokë dy çunave, kam gabu pa ditë, më kanë fut në intrigë. Edhe qata që ma kanë fut intrigën s'ta kam tregu o Fabio, kurrë edhe s'ta tregoj, sepse jam mason, s'tregoj unë. Nja qeta ka të birë e kena për Fabio Dushkën për më të madhin e venit. Rë. Fabio në kam byrazer, për kokë familje. Kur, kur nuk e udhi poshtë atë dhe njeri, është shoku më i mirë që kam. Pavarësisht, do thonë ju të kam marrë peng. Po shumë mirë ma ka bo. A e krujta bëthën, në të bë si gangster. Ta fusin karin mileti. o nja qeta. Në në mote do t'jesh me, me kam në tokë. Do t'jesh pjesone pa blok. Po i rekujt në qafë, prite. Ta ço zoti. Ta ço zoti. Po i rekujt në qafë. Kështu që unë kam gabo, kësa herë që bi mua bejtë atit, unë i them fal. Sepse jam fajtor. Edhe pse nuk e kërkon ai, ja kupton, unë i them fal. Ara, deshit famë, audienca e kështu. Unë kam audiencë duke bë muhabet. As nuk po shaj, as nuk po shqino i pill live. Shka u pa dash, që me këto gjona, po. As jam të bë asgjë, kjo është audiencë e pastër. Nuk e bë muhabet. O kos do të paketojnë. Ja qifsha rëp në pill, në qoftë se i kam ra kujt në qafë, jo të paketojnë, po edhe rëp në pill të vinë t'ishin. A në qoftë, unë si bi kujt në qafë. Unë shoh fallet e mia, edhe me mra në njoni në qafë, i them ik o vlla im lë rahat mu, I herë, dy herë. Po e pash pasaj që duan me më shkel me kam, vari karin. Si bythqira s'do vdesim të paktën. Të jo garantoj. Me vdek si bythqirë. Edhe kur them unë hasmit, hasmit, unë Fabio Dushkun e kam vlla se ai Gucci o Fabio ka dash me më bë dije intrig me ty për kokë denaros. Tu më bë intrig me ty gjas me Fabio. Unë kush flet keq për Fabion, ja shifsha tën rëp në pjell, a kupton? Se Fabio djalë i mirë. Më vdek ta e motra është djalë, jo se du me bë servilin, unë vëlla. Po për kokë çunit o çun me sedër dhe o çun iluminat është dhe ai Fabio rëp të shtëpisë, i ma shumë sekretet. Ja more famën krejtve, o kara! Më falë se ta shkar pa dashje i sekondë. Tani dalëm nga 8 vjet në këtë platformë, sa kam pritë e përcjell si puna këtyne, i kam kalu me thes. A e dini kush jam unë ajo? A e dini a, a më shifni apo jeni qorrur? Folni trurit, kush jam unë, jam, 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 jam ai që kam kriju live-et. Kur më thojnë mu të ka bo ky i famshëm, të ka bo ky, kush më ka bo mu të famshëm? Të famshëm i kam bo unë krejt këta, ça shifni në qarkullim, kanë dalë prej meje. Prej meje, mos t'isha unë asnjëri nga këta s'do ishte. A kupton? Unë i kam bo të famshëm këta. Jo këta mu. Shumë metin thot, ka bo të famshëm këtu, mu kur kam qenë unë ti, unë jam bo me bolet e mia. E kam i gjajun që thot jam bo me bolet e mia, se është bo me bolet e veta. Edhe unë jam bo me bolet e mia. Rrota kari, ku ka pill nënë me më thënë mu të kam bo ky të kam bo ai. Jam bo me bolet e mia, i kam bolet qia rëp, bole katrore. Me rëp shpi, o Jordi, si qesh, po tamam o Jordi, si qesh Jordi. Jam bo me bolet e mia, ke pasi thotë, jam bo me bolet e mia Jordi, po është bo me vërtet me bolet e veta ai, se i ka bolet e mdhaja. Nuk është bo me bolet e tjerëve ai. A kupton? Edhe unë them, siç thot ai, karderi im. Që thot jam bo me bolet e mia dhe unë jam bo me bolet e mia, nuk jam bo me bolet e miletit. Po ku mamu karit murrëm? A kupton? Po ta kam shi motrën, ta kam shi me i ka dash billit dhe ja kam fut karin, a kupton? Nuk është se ta kam shi me zorë dhe po më shan. Po ti pse shan edhe më shan njëri i ka qifsha motrën. Hajde me adresë origjinale ta qifsha motrën, ta shaj qin ke më të fortin e fisit ja shi grum pill. Hëre pill rëpsh. Hajde. Hëre hajde, unë po të them, po ke bole, hajde me adresë origjinale, po s'ta shava më të fortin e fisit, i them ta shi grun, me emër mbi emër. Kushdo qoftë. Hajde. Edhe të vitë më vrasit, maj kari. Pidh rrofsh muti. Unë si bikujt në qafë, a me marrë me më shajt ta shi motrën. E rri mirë, thot njoni. I ka shok se ke ngatru adresër. Nuk kena ne tipa që rri mirë, po ik o kara. Ik se na shef tu në TikTok që bëjna si langaraqa. Po ja qifsha rëp në pidh që ata që më njohin e din se ça pidh none jam rëp. Ik se ta qiva motrën, se jam i çmenëm gati. Jam gati me, po të them, me, me, me dal me kallash nëpër rrugë, me traumatizu milet, po ik, pidh rëpsh. Me kallash lodra, jo kallash i vërtet. Ato kallashat me zara. Kishin grabiti bank sot atje në Itali, edhe në Napoli. Bravo, bravo, bravo. Kjo sot grabit. Fiksime kam ta bëj grabitje, i qifsha motër. Isha tu nejt sot me i shok, po shumë pidhsoma i shoku im. Isha tu nejt me të, vlla, i thash me rëp shpije, vlla, i thash, e kam fiksim, i thash me ik herë policisë, i qifsha motër. Po jo këtu, me ik anej nëpër Itali. Edhe du me ik, do iki në Itali, më vdek familja, kam për ta bërë realitet, o do t'i iki herë policisë me në RS6. Du me ik shtetit. Katër për qef të karit. Du t'ju iki herë kot. Vetëm ta ndjej kënaqësinë, të më gjimu ata. Nanë e motër që kam pas bo. Po pa ik policisë më vdek të naro s'ka me e lanë. Live kam ju ik. Shishta italian t'i fus. E le firen pa buk. O fire! La buka! o fire, do ta ndërpres bukën ty. Kam rrëmby Nokia në dorë. Fire! do dalësh live. Do bësh Kasapandhiqe ti, live, nuk do të lej unë rehat ty, se ke dalë të thënë një po kozaku një mish, dy mish, unë jam me adresë të re dhe i kam 3000 veta live tu, edhe nuk dalin më nga live i shta për 10 orë, nënë e motër, nuk dalin më njerëz të mi, i kam të betum, e kam lënë TikTokun, Për arsye të mia personale, për çfarë e kam lënë e di unë. Nja i muaj e kam lënë dhe keni bë qef këtu. Ti fire që marrë si me ke audiencë, nuk kam për ta lënë audiencën ty. Me e ditë se vdes, ty s'ta lej audiencën. Edhe nuk të futem as live. Ja kupton, nuk të futem as live që se kujtojnë njerëzit sikur dua audiencë unë nga ty. Unë ty s'kam gjë me ty, po do ta marr audiencën. Llap, o ta grabis. Do dalësh, do qish pidh live. Do bësh shumë gjëna për ta marrë prapa audiencën. A kupton? Se ndryshe nuk e merr më. Avash pak se jam unë një herë, pastaj jeni tu. Avash pak, mos i qini rap se keni qenë fansat e mi, mos i qini motrën nga fansa ju me marr mu stafetën. Ah, avash pak. Avash. E jam më shumë i madh kozak. Mos i qini motrën, uluni me kam tok, kozak bablok. Më njeton bota. Nuk kam famën tate. Kështu që mos më thuj për audiencë. Semi të kërkon. Ku është ai Semi Dubai? Fute Semi, ndihmoja në konfond. I kam shkruajtur Semi ndër. Ku është Semi më dha? Thirreni Semin. Do ta bëj tatuazh Semi në bablok po. Do t'i jap dhe unë, unë kam për t'ja bë bish, do t'i jap një premtim dhe duhet më japi dhe ai i premtim ashtu. Me rëp shpije. Meti po the, ku ai met vari karsi mër? A live. Ku ai meti se kam ja thënë nja dy fjalë më dha se më ka ça karin ashtu. Meti. S'del më dha. I sen bespremi. Ku e ke gjetur unazën? Ma kanë bë dhuratë. Sot nga stafi. Kara, ku dini gjë jo për dhuratat. Unaza 700 lek, thot njoni. E qjara më pjell. E qjara më pjell. Edhe i ti pashkarët. Temu, po, më karë po. Pse ke inat? Po ça me të pas inat ty? Po ça, kush je ti me të pas unë inat? Kush karin je ti me të pas unë inat? Ku ma mu kari me pas njeri inat? Për mu njerëzit janë milingona. Thjesht i shoh si milingona, asnjë gjë tjetër. Ke më inat ty? Po kush karin je ti? Ke lek ti, po më plasi kari mu se ke lek ti. Ti ke lek, po je kar. A kupton? Ti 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 shijosh lekët. Ti je rrot kari. Ke lek, po je pallkari. Shumë e thjeshtë. E kupton, kurse unë kam lek, po di t'i shijoj. Kurse ti ke lek, po je këlluf kari, që unë lek të tuja, të shifsha lek të tuja. Kam lek, unë po vari karin, jetoj si qen. Kam lek, unë po jam kokra qenit. I gëre kara, le më ma kar. Ku po do të jetën time ti, kar muti. Jo lek, të bësh jetën time ti, që ja rëp në pjellë. Duket si në filma, po ik më ma karin, se ke lek. Të qi lekët, kari, ke lekët, po i ru lekët si kokra bythqirit. E më ma karin. Rrot kari, dilane, lekët për mu fshi karin. Kur prishem fshi karin me 100 euro. Kar, po ik, më më rruj karin. Dil jashtë. S'janë, leku për mu s'është asnjë gjë, leku e vari karin. Sot e ke, nesër s'e ke. Leku është gjëja më vari karin në botë. Unë nuk, unë nuk i vlerësoj njerëzit për lek. Ka lek ai dhe ta respektoj, unë hu se ka lek pa ik. Po kujt po i rruhet kari për lek, a kam gjë unë, po, po ku ma kari mu se ka lek ai e ta respektoj. O se respektoj po si ishte njeri, po si ishte dikush njeri me zemër të mirë, nuk ma kari, jo lek të ketë, po të ketë pallate, të ketë tanë botën, nuk ma kari. Si si qeshi karderri venit, si ka... o mreti vllajt! Më ka shkrujt një nga njerëzit më karderr, rëp se kam përmen në i herë, po do ta përmen shtanira, veç, e vet, vetëm sa qeshi lart në WhatsApp. Qaj është Alex Visha. Kur s'kam fol me Alexin, do thoni ju, jo po je servil, jo po je kështu, jo po je varikars, jo po pse kështu, jo po kënene. Alex Visha vllaj është një nga çunat që nënë motër me pas hall, të maron punë. Kaq, nuk e zgjasim më tani ça t'ju them, ma e kuptoni vetë ju. Edhe Alexin rëpt e motra e du fort. E në, unë jam i pari rëp që kam bo tatuazhe njerëz të giftera dhe i, i kam bo për arsye sepse më kanë gjujt miliona lek, edhe një ndër ta që kam e bo do jetë edhe Alex, edhe Alex Visha rëp. Jo se do, ai nuk e do rëp, po kam për ta bo edhe atë karter, se e meriton rëp. Më vdek familja për Alex Vishën, për kokë çunit e heqi kapelen, rëpt edhe në zjarr hidhem, edhe e du fort. Pes pluma. O Emilian! Pes pluma të du. Qa Emilian? O Alex Visha, rëpt e motra, jo me të bo qefin, po për kokë çunit je një nga çunat më të mirë, që kena njof edhe jena krenar që të kena shok, e të kena mik, edhe shyqyr Zotit që na i ka falë me të njof ty, rëp. Me rëp shpi. Se je djalë i mirë, i thjesht, ke biliona rëp. Shumë lek ka bo Alex Visha. Për kokë kalamajve ka bë shumë lek. E di pse ka bë lek? Se ai ka pas lek gjithë jetën, nuk është se ka bë lek tani. Se Alex Visha nuk është se ka dalë në TikTok, se ka në njerëz thonë ka bë lek TikTok, po jo se s'ka bë lek TikTok Alex. Kur ka pas lek Alex Visha, njerëzit se kanë ditë çfarë janë lekët. Po thy që s'ka pas men, e los bixhoz. Është tjetër muhabet. Tani që s'los bixhoz ka shumë lek. Edhe ka sakt, e di unë që ka rë. Më ka falë mu 50.000 euro vari karin, tani ça me ju thanë mo? Kush të falë 50.000 euro? Ai mi ka falë, më ka thanë na. Është karder, unë si kam ra kurrë në qafë, asnjëherë në jetën time si kam ra në qafë atit, po nënë motër kur i kam ra, mu ka përgjigj edhe është çun që për kokë familjes të nimon. Edhe mos me të njoft. Me rëp shpi, është shumë karderër. Për Aleksin rëp të heqi kapelen, edhe nuk e them as për servil, e kështu o vlla mu më ka bo ndima që. Më ka bëj ndihmë që s'ja harroj tani jetën e. Kështu që Aleksin e kam vlla byrazer, edhe ça të thot Aleksi rëp me thënë edhe me nejt me i kom tu, me i kom rrim për ta. Se është bablok. A kupton, nuk nuk të bë kurrë dëm, rëp veç nga Aleksi veç në të mira keni rëp. Bixhozit kanë zemër të mirë. Po jo bablok, jo krejt bixhozit kanë zemër të mirë. Disa janë. Aleksi është Vezi nuk rrinë më i kam. A Eduard Live, o karter i kukësit, rëp. Aleksi, e kam pikë dobët zion, dhe i mirë, në në motë. Po ku më bëni intri greca me zion, më rëp shpi, miku troni e zio për ty, rëp. Se do force. Je për të dashur, jo veç për lek, më po je i mirë. Nënë e motër je shoku mirë. Je shok për ditë zeza ti. Për atë duhesh. ai i mirë, ai i mirë fort. Për kokë denarës është shumë djalë i mirë. Kurrë s'më ka sha, kurrë s'më ka ofendu, kurrë s'ma ka bëj gjë, veç të mira kam pa. Veç lek kam marrë prej Aleksit. Veç të mira. Sa herë kam net me Aleksin, kam pa vetëm benefite. Edhe ja kam thënë edhe në privat. O vlla, që kur rri me ty që e Po ku është zia, mos që ka këtu, rë? Ku është tu mër mreti, rë? Me ça akaunti është, më vlla? Pranoj. O, kinez, o, karter, që ku që ka? Prisja çova këti tjetër. Që ku që ka bosi, madhër? Ma shkruj sa. Se kuptova o zio ça the rëp të shtëpisë, me thënë vërtetën. Ma shkruj. Se jam në live me me zotnin. S'di më çfarë. O gëzak. Se kuptova rëp të shtëpisë, mos ma merr për keq, po se kuptova rëp. O James Dhe Bond. e ke lëshu pa dur, dhe kur nuk folëm e kishte ata bën ai gjë. Se tash, se na tu bën Pa se jo, sa. sa ka qenë ndryshe atëherë. po. O James. O James Goc. Bond. Ja pyet James, pyet James, se James i di gjitha. Ikin Kosovë, zio, më çon ai, ama men atë shokun që njova prej teje aty dhe prej Ha. Jamesit. Më çon në Kosovë. rë. Më çon në Kosovë. O vllai. Po çat Ço nxorri pakre. tabelën më zio. Ne s'ka që o burse jam le të fiket, po. Halo kos, ti prishim. Hajde, mos rrim E, live. Sa E keq kena më erdhi. Sa keq më erdhi dija sa lek kishe lënë më po. Dija ke lënë atë dija, shumë më. Aha, kare, veç për lek një o Flasim gëzan. për sosh, më gëzan, ne di. O gëzan, Ja, veç ka për lënë lek një. shumë dija Po ki shat lek, e kam pa dush, foto sa kishte lënë. nuk sot. në aha, hiq. Hiq, ai të ardhi arrasin një, një, një rolet, që atë ta knaqim shpirtin sot. Ja, ja, mbi gjaz, jo. re. Ku dush ti vi unë për ty me rëp shtëpie? Jam mësuar, thot James, i thot thuaj. ja, kal, o, o James, nënë e motër shtash që ka, ju nuk loz më bixhoz o James, për kokë të narës nuk loz më siç ka loz. Aty te trending ba blok dhe kap ky. I los më fort. Jo më te trending edhe edhe kap o burr, po në vende tjera mos lozir. Te trending ja do lej 20000, po në vende tjera lete nga 3-400 ditë. Ja mbyllën zio sër. Ja mbyllën. Po e di ma tabeler. Kërko Semi në dritare. Thyt më komentoj Semi, më valla. O Semo. Illuminat kozi. O James Bond. Rafi. Ditën e hanë më ka mu të Adem Jashari, jam, më kanë sjell mo kartelat e Shqipërisë, le të vinë më rrafi në njoni. Po ka bole në njoni, le të më rrafi. Qaj që më ka sjell mu atje, rëpte e motra, me ja u thënë emri nuk e besoni. po keni. Shifeni rëp, a më rrifni dot, as më rrifni dot. Me, me as me Don Johnin s'kam punë. Ç'pun kam unë me Don Johnin? Ç'm ka bë mu Don Johni? As më ka bë gjë, as nuk i kam bë gjë, as e kam sha kurr. As e kam përmend. Ata që po më sjellin mua aty, po të ketë bole në njonin Kosovë, le të më rrafi. I lumt kari, po më rrafi. Po më rrafi alladhër. Nuk ma kari, se do rrifën, s'do vdes i shifsha rëp. Fam do marr, e rrafën, vari karin. A kupton? Po rëp të motra, do keni pasoja marramance. Marramëndëse, më vdekshin rëp. Kanë për t'ju vra për derra rëp. Më vdek Denaro. Shifeni, të hënën keni në Kosovë. Nëse nuk vi, nëse nuk vi, jam djali më varikars. Do të vrasin. Mami më let, do më vrasin. Kush do më vrasin më rrat kari? Po të kërkoj ku në, kush në njoni me më vra, vi më vrasin allias më kar. Kush do më vrasi të qifsha motrën? Qa kam bo në Kosovë që do më vrasin më të qifsha motrën? Do më vrasin mu? O të qifsha rë? Mu? Do më vrasin mu? Kush do më vrasi? Gjesti? E të qiva motrën ty dhe Gjestit. Thuj ti Gjesti. Po shife më ravia s'vimër. Po ku ka pill motre me ata që... Po ku ka pill motre me mprek mu me dorë mër. Qa ne të thënë mër, se ja shi motrën, ja fus katër birrat, rri me thikë Rambo në dorë, ju shiva motrat në pill. Edhe patlakën të vinë, nuk ka, vetëm peng, nuk ka pill motre që merr mu peng më njëri. Ju shifsha rëp. Qa kujtoni se do merrni peng prapë, ju shifsha motrat do merren peng. Unë ju shi motrat, shpirti më del nga bytha peng. Nuk ka pill motra që merr, më se ja u shi motrën. Aty vdes. Kush do marri peng mër, ju qifsha motrat. Vino i pill motre, të marri peng, ku ti çohet kari. Unë ja shi ropt, aty vdes peng nuk merr më. Ja shi motrën, labidar, ku ka pill. Qa ne thonë, qa jam unë, ju qifsha rop me u marr peng. Kujt tali para, ju qifsha motrën. Nes tonën keni më vdekshin dy kalamajt, nëse s'vin Kosovë, jeni çunat mo kurva po më doqet morë. Unë Kosovë jam shtëpi timer, u ka pill motrën marr mu pengër, po më vdek Denaro me thikë Rambo, më me, me e di se më vrasin aty, let, me keni me e pa. S'kam punë me asnjë, mosin. Më kërku më mo, o ty mos del aty, ty daj me gjithë halerë, të vinë lagjerë. Ka s'më ha kari fare, s'kam punë me ty, po, po më kërkon, më ke në Kosovë. Do të vrasi Gjesti, ja kar mudi për Gjestin dali lakuriq. Kara mudi, vija fusi pes birra më vdek Denaro tek pull vi. Tek pull, nuk du as njerëz me vete, pes birra du, pes peroni. Dy visa, edhe i thikë Rambo me vete dhe dali kujt i çohet kari më vdekshin, as më ha kari, bëhem kamikaz. Rëma kari, mu do më kapin peng, ja u shiva motrat në pillë. Hajde më kapni peng. Po për kokë Denarës nëse Po për kokë Denarës nëse nuk bëhem ka... Kush më marr peng më ju shifsha rëp, ku po shkoj unë? Po shkoj me një vend në Bagdate, edhe në Bagdad ja u shi motrat. E shiva rëp, marr peng. Ta shia rëp në pillë, po qa merrni peng, ma se ju dini qa merrni peng. Po më vdek Denaro nëse nuk vi. Po më vdekshin dy kalamajt në qoftë se nuk vi të hënën në atje valla, në Kosovë valla. Kosova veni im valla, unë Kosova, unë shqipet e Kosovës i du pa fund valla. Janë njerëzit që më, më kanë gjujt biliona valla, më kanë respektu, më kanë bë bil, bilioner valla, shqiptarët e Kosovës. Edhe në njëri që e kam shajt, nuk është se kam shajt vetëm në një të Kosovës, kam shajt edhe Shqipërisë sa dush. A kupton? Do të marrim peng. O, po, po unë un, un do shkoj super spat. Se qa kujtoni se do shkoj esëlle? Ja fus unë ja shi motrën të u piqe rrugës, i thik Rambo në dur, nuk dua as patllaka as gjë, vetëm i thik. E më rëp shtëpi të vit marrin në njoni. Ja shifsha motrën, 50 veta me marr, më vdek Denaro njonin, njonit ja shi motrën, njonit. Njonit në fyt, në fyt, në fyt. Ta shi motrën në Rambo, thik Rambo. Do të therin, do majnë karin. A ke frikë, po nënë motra si lloj frikë. A, a do t'ju dal tani me live app ku t'ju çohet kari? A do? Vetëm komentoni këtu dhe shife t'ju dal tani me live app ku t'ju çohet kari. E të vinë njëri të vit maj kari. Ta marri thikë Rambo me vete, për kokë çunit, marri thikë buke. Edhe të vinë njëri, ku t'i çohet kari? Komentoni, edhe shifni, a dal, a s'dal. me rëp shtëpi. Ja fus shaj me ex, prit ta pi dhe këtë që. Të karikojnë pak, a kupton që tjetër, tjetër situatë. Duroni sa të maroj tamam se nuk e ka bë efektin tamam. Ti ke dhe në banjo, ti fusi shurr, se që ja rëp në pjellë, kam pi shumë birra dhe du të me shurru pak. Ku shkrujti? O vlla, ti që shkrujte në WhatsApp, shkruj dhe një herë. Në Kosovë do të marrin peng. Po mirë, më le të marrin. Po. Ku ti kam bërë një gjë në njërit në Kosovë? Po çka ju kam bërë? Do merrni peng mu. Po i kam dy çuna më. Po robt e shtëpisë, qofshin çunat më të poshtër, po s'ma morën hakun. Çka do më bëni? Ku ti kam bërë njërit në një gjë në Kosovë? Do më bëj në një gjë, ai lave durt. Karin tim preka, o bish, nuk preka karin tënd që t'i laj durt, nuk i lava. Nuk më do kari t'i laj durt. Karin tim, le që nuk e preka, vetëm hapa kështu. Nuk, nuk, nuk e preka karin që t'i laj durt. Laj durt. Po, Po të, po të vinë te shpia. Po më vinë mu te shpia. Po ku ka pjell motra me marrë mu te shpia, burr. Unë ja qi robt aty mrena në shpi e vras. Më marrë mu kush te shpia, te shpia ime. Hm. Po ja qi atë, ja qi tanë robt e shpisë, mu në pjell ku i ka, ja aty e vrasi, mu mrena në shpi, zbrit poshtë. O tash mirë, okej. E ke tepru, ta qiva motrën pjell të qi rob ty edhe të primit. I rob ty edhe të primit. Okej, okay, po të them vetëm kaq. Nëse unë zbresi poshtë, do zbres poshtë. Ça më jep? Tani poshtë kot jam të zbritën se s'jam rrët kari, avash pak. Ça më jep? E zbres poshtë. Ma gjuj, nuk po të them Luan se je varikars, po po të them ma gjuj i avion. Dajak, po më, okej, okay, dajak, po okej okay, më burr. Okej. Okay. Le të haj dajak. Okej, okay, okej, okay, haj dajak. Ma gjuj i avion e dal. Nuk po të them Luan se je varikars, nuk e ke atë standard. Po ma gjuj një avion. Ma gjuj një avion. Më shif më vlla, më provo, vari karin, le llafet. Zbrit poshtë, po okej okay, më vlla, do të zbres unë poshtë. Po vetëm ma gjuj një avion. Zbrit poshtë shpejt. Po unë ta qi motrën, unë zbres më burrë edhe pa avion poshtë. Po vari karin, burrë, është kot, është e kotër. Truc, friks. Po do dalë edhe, do dalë, do dalë edhe, nuk ma kari as për avionin, do dalë pa avion fare. Po ju qifsha motrat në pjellë. Nëse nuk e kam njeri poshtë, do t'ju qi motrat. Dakor? Ja ta pi dhe këtë dhe dalë si karter, e kupton, dalë si kanibal. Po ju qifsha motrat, nëse s'jeni poshtë, do t'ju qi robt. Po dalë vlla deri poshtë.